Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Anthony Lofredo, 33 vjeç, ka bërë një veprim drastik, pasi është I fiksuar të duket si një alien. Së fundmi ai kërpret dy gishtat në dorë për t'i dhënë një tjetër pamje transformimit të tij. Më parë I kishte mbuluar trupin e tij duke përfshirë sytë me tatuazhe dhe ka hequr hundën dhe buzën e sipërme në përpjekjen e tij për të dukur si një alien I zi. Francezi, I cili dokumenton ndryshimet e tij fizike dramatike për 730.000 ndjekësit e tij në Instagram, tani ka shkuar një hap më tej dhe ka bërë një operacion në Meksik për të prerë dy gishtat e tij. Pavarësisht se Lofredo ju nënshtrua një sër procedurash kirurgjikale edhe për të ndarë gjuhën në gjysmë, a I zbuloj se është ende 34% drejt qëllimit të ti për të bërë një alienizi. Video të regojnë Lofredon të shtrirë në një tavolin operacioni I rethuar nga kirurg. Lofredo zbuloj se po përgatit të hesh dy gishta dhe nga dora e djathë, në mënyrë që të ketë kthetrat e njëta. A I shkroj në Instagram, në anën tjetër të botës për të vazhduar projektin tim. Procedura po shkon mirë. Një ëndër më shumë që sa po është realizuar, faleminderit për punën tuaj të madhe, faleminderit Meksik nga zemra.